الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم يا رب تسليما كثيرا مبارسين الله سبحانه وتعالى do të nisim sonde një cikël të ri ligjëratash kushtu gjurmëve të dijetarit dhe hoxhës së ndritur shkodran Hafiz Ymer Bakalli. Natyrshëm kjo është pjesë e ciklit të ligjëratave në gjurmët e të parëve tanë. Për zgjodha që të flasë dhe të nisë të hedhë dritë rreth gjurmëve të këtij dijetari të madh për shkak të disa dorëshkrimeve originale që disponoj, të cilat më kanë rënë në dorë gjatë hulumtimeve të viteve të shkuara, rreth 20 vite që kërkoj për gjurmët e hoxhallarëve të ndritur të qytetit tonë dhe pjesë e arkivit tim, falë Allahu subhanahu wa taala, janë edhe disa dorëshkrime të Hafiz Ymer Bakallit, i cili ka jetuar në periudhën 1880-1953. Pak a shumë është, si të thush, bashkohës edhe i Hafiz Jusuf Kelmendit. Hafiz Ymer Bakalli, natyrshëm që për brezin e gjyshërve, është një personalitet i njohur dhe një figur e ndritur e thirrjes islame në qytetin e Shkodrës, por jo vetëm. Ky është portreti i tij, edhe shihet, subhanallahu, ajo amëlsia e ftyrës e ti, ajo qalma karakteristike, të thush ato detajet edhe tiparet e një imami dhe hoxhe të përkushtuar. Subhanallah, ky zotëri i nderuar, kontributin e ti e ka dhënë në disa fusha, por se ka pas mirësin që disa gjana, disa tema, disa studime, edhe të shkroj edhe të mbeten subhanallahu gjurmë pa shlyer e dijes dhe përkushtimit të tij ndaj kësaj feje të mallëndshme islame. Në rastin e konkret pra sonte, me mbarsin Allahu subhanahu wa taala do të hedh dritë një broshurë e cila ka 23 faqe, që në vërtetë është një studim i tan, të cilin hoxha i nderuar ja ka përkushtuar një temë që subhanallahu sot pothuajse për shumë njerëz është thuajse e paperceptueshme, por që ka qenë një bisedë, sikurse edhe shpjegon vetë në parathanin e këtij studimi, një bisedë që ka rastis të ndodhë në një prej mezhliseve ku ka qenë i pranishëm. Dhe është pikërisht tema e legjitimimit apo jo të ngriturit në kam kur përmendet e linja e pejgamberit alayhi sallatu wasalam, domethënë në mezhliset e Mevludit Sherifit. Subhanallah, ku kemi qenë dhe ku jemi? Dhe më thanë, muslimanët shkodran i kanë kënu dashnisë pejgamberit alayhi salatu wasalam, muslimanët e Shkodrës për shekuj i kanë kënu dashnisë Rasulullahut alayhi salatu wasalam dhe janë mbledhur në mezhliset ku është kënu me vludi sherif, kjo vepër e mrekullueshme ende e pa studiuar, që për fat të keq pas viteve 90 në vend që të përhapej dhe të trashëgohej nga të parët tanë, duket sikur tashma rrinë në hije dhe nuk i qasemi fare dhe nuk interesohemi për ta pas pjesë të jetës e përdiqme dhe pjesë të mexhliseve tona fetare, Allahu na falë dhe na ulzoft. Një vepër e mrekullueshme, për cilën natyrshëm nuk do të flas tani, sepse po flasim për Hafiz Ymer Bakallin dhe një studim shumë interesant nga zotnia e tij, por që lidhet me thelbin e Mevludit dhe si të thush, faktin që leximi apo këndimi i Mevludit Sherifit, pra këndimi dashnisë së pejgamberit alayhi sallatu wasalam, ka kanë pjesë përbërëse e jetës fetare në qytetin tonë të dashurit të mirë dhe në trojet tona shqiptare. Domethënë fakti që sot janë grumbulluar disa Mevlude, pra disa versione të Mevludit Sherifit, do të thotë se shqiptarët i kanë kënu masivisht dashnisë së pejgamberit alayhi sallatu wasalam në forma nga më të ndryshmet. Subhanallahu, me ilahi, me vargje, kanë përshtat jetën e pejgamberit alayhi sallatu wasalam në vargje dhe e kanë kënuat edhe e kanë përhap dhe ka qenë pjesë përbërëse e takimeve dhe mezhliseve të tyre, jo thjesht në muajin e begat të Rabiul Awwal, domethënë muajit të lindjes së pejgamberit alayhi sallatu wasalam, por edhe në muajt të tjerë, edhe në Ramazan, edhe në Haxh, edhe kudo që mlidheshin, këndonin apo lexonin disa pjesë nga Mevludi Sherif, subhanallahu, si për të marrë bereqetin
e përmendjes së emrit të pejgamberit alayhi sallatu wasalam si për tërheqë mëshirën e Allahut subhanahu wa taala nëpërmjet leximit të disa momenteve nga jeta e pejgamberit alayhi sallatu wasalam, leximi të cilave natyrshëm është I barazvlefshëm me salavatin për mi pejgamberin alayhi sallatu wasalam, sepse ne kur mblidhemi dhe lexojmë jetën e Resulullahut alayhi sallatu wasalam, në një mënyrë apo një tjetër po bim salavat për mi zotnin e tij, dhe aty ku bie salavat për mi pejgamberin alayhi sallatu wasalam, zbret mëshira e Allahut, na përfshin të gjithëve dhe përjetojmë momente dhe emocione të jashtëzakonshme subhanallahu. Dikune me vludin e Hafiz Aliu Qinakut, shënohet se ka një varg aty kur tek pjesa e mine Ama Muhammed Mustafas, pra flet për lindjen, ardhjen e jetë të pejgamberit alayhi sallatu wasalam, thot aty u ndriçua jeta kur leu ai Resul, subhanallah, dhe thot se çdo gjë në atë moment, si të thush, u mush me gëzim dhe me nur nga ardhja pejgamberit alayhi sallatu wasalam, sikur se thon edhe hadithet e shumta të transmituara në lidhje me këtë temë. Mirë po, u ndriçua jeta kur leu ai Resul, njerëzit ngrihen në kam, në shenjë respekti për ardhjën e kësaj mirësie, edhe për ardhjën e kësaj mëshire nga mëshira Allahu subhanahu wa taala që është ardhja në jetë e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Fa sa herë përmendim këtë moment, ngrihemi në kam në shenjë respekti dhe madhërimi për Allahun azza wa jall që na bani pjesë e ummetit të pejgamberit alayhi salatu wasalam, por na e mundësoi edhe me e përmend sa më shpesh pejgamberin ton dhe ardhin e ti në këtë jetë. Hoxha I ndërum Rahmet Past, në këtë broshur, na tregon për bisedën që ka zhvillu, për bashkëbisedimin që ka zhvillu me disa njerës, si që të themi në parathanje, dhe argumenton pastaj edhe debaton rreth çështjes së legjitimimit apo jo të këtij veprimi. Subhanallah, çka kuptojmë për kësaj? Kuptojmë se hoxhallarët tanë të dashurit e mi janë interesu me I dhanë përgjigje deri gjanave ma të imta edhe detajeve që nështë nga njëherë asna shkojnë në përmend për të pyt për ta që shqetsojnë jetën e njerëzve në përdiqëmërin e tyre dhe mardhanin e tyre me fejnë Allah subhanahu ta'ala. Pra është një mësim shumë I madhë dhe shumë I mirë dhe shumë I goditun nga hoxha e jonë Rahmetli Hafiz Ymer Bakalli, që nafton në përmjet kësaj brëshurët dhe kësaj vepre, e këti studimi, që thirësit islam, imamet, myftilerët, duhet të jenë të vëmendshëm dhe të kushtojnë me shumë përkushtim vëmendjen e tyre, çdo detaj dhe çdo interesi që vlon në zemrat e besimtarëve. Pra, deri një çështje si kjo, pra çështja e të ngriturit në kam, apo jo, në përmendjen e një vargu ku bëhet fjalë për lindjen e pejgamberit alayhi sallatu wasalam, deri kjo çështje meriton një studim të tan dhe zotnia e ka bën një gjatë të tillë. Është një studim rreth 23 faqe, të cilin natyrisht unë e kam në original, por për shkak se letra është shumë e hollë dhe një zot e din se çfarë ka kalu ky material në këto 74 vite, që nga shukur është shkru me dorë të lirë, ku një pjesë e mire e faqeve i ka ngrantenja, pra ka disa gjurmë që ka dhe nështë në një fjali që me zile dzohet, por që është e kuptushme për nga konteksti. Pra, kam si edhe një fotokopje unë të këti studimi, a shikoni këtë pjesë tu, pra e ka dhe ka nga nëtenja dhe edhe është shumë e dorë, por se materiali është I skanume dhe është I rujtun edhe natyrshëm që është pjese e studimit të jetës dhe veprës e Hafiz Ymer Bakallit. Një detaj shumë interesant që ka të bajnë me këte trashëgimi, është kopertina nëse vlenë të themi kështu, pra faqja e parë e këti studimi, që ka disa shënime interesante që po I përmendi. E para, është shënimi këtu në gjuhën osmane, se kjo është një risale, pra një broshur, apo një studim, nga Hafiz Ymer Bakalli, është të snif, pra është vepër originale, pra është studim personal I këti hoxhet e ndëruar, pastaj ka të shkruar tu Murtada, Ibn Abdullah, Ibn Mustafa, Ibn Hamza, Vuci. Murtada Vuci, ose Mërteza Vuci, është një hoxhë I nderuar, Hafiz Mërteza Vuci, I cili ka qenë imam I gjamisë Kulukhanes. Gjamia Kulukhanes ndolej në
tregun e vjetër të Shkodrës në Begjistenin e vjetër dhe famos, I cili u shkatrua nga komunistët kur erdhën në pushtet. Siç shkatruan shumë çka dhe u mundun të tjetërsonin pamjen e Shqipërisë dhe pamjen e njeriu shqiptar, shkatruan dhe prishën edhe Begjistenin, një kryevepër e madhe, një treg i mrekullueshëm, për cilin flasin gjurmët historike, flasin fotografitë dhe kështu me radhë. Në zemër të tregut të Begjistenit ndodhej xhamia e Kullukhanes. Sot rruga për të dalë nga Shkodra, Brinjkalas, ka një ndërtesë aty, ka një pallat. Pra në pjesën pothuajse paralel me kalanën e Shkodrës, në atë pjesë pak a shumë në atë pellk ndodhej xhamia e Kullukhanes. I disponojmë ato fotot e vjetra të saj. Brinj saj ndodhej pak poshtë rruga që shpije për në kala xhamia e Teshës së Pazarit, një vakëf akoma I pak thyrë në origjinën e tij, ku ndodhet sot një shtëpi aty, ka një rrëthim, ka një apo dy tyrbe të vogla dhe gjurmët e xhamisë së vjetër, vendi ku përcilleshin edhe haxhilerët të Shkodrës për në ultimin e vjetër, dhe pastaj kur merr rrugën për tu njit në kala, pra nga kjo rrugë, edhe merr kthesen majtas për të shkuar në qafë, aty në ballë të vendit, një vakëf i zanë dhe sot e kësaj dite me ndërtime palemi I vakëfin ton, është gjurma e vjetër e xhamisë hynqarit, ku ka kenë imam edhe hatib I përndritur I hafiz shoqet Boriqi. Të kthehemi tek studimi jon. Hafiz Murteza Vuci, I cili thotë se është kirasian, pra mahallasi Kiras, pra është mahallali I Kirasit, është kirasian, dhe kjo është e vërtetuar sepse dihet se ku ka jetuar dhe ku kanë qenë pronat e këtij hoxhe të nderuar, viti 1951 është 51 është viti I shkrimit të këtij dorëshkrimi, ama përndryshe prej asaj çfarë shkruhet në brendësi të studimit, I bie që të jetë shkruar dhe të jetë përpiluar në vitin 1368 të Hijretit, që korrespondon me vitin 1947. Pastaj më poshtë ai shënon njëkohësisht Murteza, I biri Abdullahut, I biri Mustafait, I biri Hamzait, I biri I Beqir Vucit. Kjo është një pjesë e pemës gjenealogjike të kësaj familje të nderuar që natyrshëm e ka për nder, duhet ta ketë për nder që në zemër të saj të ketë një imam dhe një hafiz të nderuar, sikurse ishte edhe Hafiz Murteza Vuci rahmet past, bashkohës I Hafiz Suleiman Gavoçit, shok I ngushtë I tij, sikurse tregojnë dokumentet dhe shënimet, të cilat I kam evidentuar dhe mund të flas për këto inshallah tale në një ligjëratë tjetër. Të vim tek vepra e Hafiz Ymer Bakallit, për të cilën thotë se e ka përfunduar në muajin Rabiul Akhir, pra muajin që pason pranverën e parë, Rabiul Awal, të vitit 1368 Hijri. Ka 23 faqe dhe titullohet Largimi I errësirës rreth ngritjes në këmbë në momentin e përmendjes së lindjes së profetit alayhi salam. Ka detaje shumë interesante subhanallahu në këtë studim me vlerë të këtij imami dhe hoxhë të nderuar të qytetit tonë. Thotë natyrshëm vepra shkruar në gjuhën arabe, është një arabishte e përsosur, është një arabishte që kur e lexon po të mos jetë emri I autorit në krye të herës, ti mund të thuash se po lexon në një prej veprave të dijetarëve dhe eruditëve të mëdhenj të ummetit islam të shekujve të shkuar. Një arabishte e pastër, e kulluar, fjalë të përzgjedhura, të cilat dëshmojnë për një përgatitje të naltë të këtij imami dhe hoxhit të nderuar. Natyrshëm kjo është një studim, kjo është një studim që është e pamundur për të sjellë në shqip pa u përdor një ose disa fjalor të gjuhës arabe, arabisht, sepse ka fjalë të mrekullueshme, ka fjali të lidhura bukur, të shkruara në mënyrë të përsosur thuajse nga ky imam dhe hoxh I nderuar I qytetit ton subhanallah. Çfarë tregon për përgatitjen e naltë të zotnisë së tij rahmet past. Shkruan në krye të herës, falenderimi I takon Allahut që I ndriçoi krijesat e tij me lindjen e më të mirit të njerëzis. Me lejen tuaj dhe për bereqet të këtij mexhlisi dhe për rahmet të shpirtit të tij, do ta lexoj një pjesë në gjuhën
originale, si që ka shkru. Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdulillahi ledhi nëwër al-kainati bi wiladati khairi l-anam, wa sharrafahum bi dhuhuri talaati sejidi rusul el-kiram, wa salatu wa salamu ala sejidina Muhammadin ledhi arsalahu bil-haq, beshiran wa nadhira, wa da'ian ila Allahi bi idhnihi wa sirajan munira, wa ala alihi wa sahbihi wa jundihi wa hizbihi wa sallim tasliman kathira amma ba'd. Fayaqulu al-abdul muftaqiru ila ala'i rabbihi al-ghani, Umar ibn Adham al-Ishkodrawi, samahahu Allahu ta'ala bi lutfihi al-khafi wal-jali, dhe janë në fund të veprës, që do të thotë se falenderimi i takon Allahut që i ndriçoi krijesat e tij me lindjen e më të mirë të njerëzis dhe i nderoi ata me shfaqen e lindjes së zotërisë së dërguarve fisnik. Salavatet dhe selamet qofshin mbi Hazrat Muhammedin alayhi salatu wasalam, që e dërgoi me të vërtetën si harriques dhe qortues, thirrës në rrugën e Allahut me lejen e tij, pishtar ndriçues, edhe mbi familjen e tij, edhe shokët e tij, ushtarët dhe partinë e tij, për herë selame dhe përshëndetje. Sot robi i varfër për mirësitë e Zotit të tij të pasurit, Ymer Bakalli Shkodrani, pra Ymer Bakalli, që ka jetu në vitin 1810-1953. Thot e falt Allahu me butësinë e tij të dukshme dhe të padukshme. Dy pika. Më rastisi të ulem një herë me disa vëllezër të nderuar, ish përbleft i plotdijshmi i madhruar, dhe temë bashkëbisedimit ton u bë qëndrimi dhe ngritja në këmb kur përmendit lindja e profetit, paqja dhe shpëtimi, qofë mi te. Aty u përmendin shumë prej argumenteve të legjitimimit si pas mendimit të shumë dijetarëve të shuar, si kurse edhe argumentet atyre që e kanë ndaluar një gjatë të tilë prej të ndëruarve si dijetarë i shuar El Halebi e faltë falësi mëshiruesi. A i ka shkruar një broshurë në të cilën ka sjellur atë që ka mundur prej argumenteve për ndalimin e këtij veprimi, ndonë se argumentet dhe arsyetimet e atyre që e lejojnë duken ma të forta dhe ma të përshtashme për këtë rast. Në qetësinë e shpirtit tim dhe në ndërgjegjen e fshehtë, mora zotim të shkruaj një kapitull rreth kësaj teme. Për të bërë sqarimet e duhura, duke mbledhur argumentet dhe shkrimet e dijetarëve të mëdhenj dhe verifikuesve të fisëm, nga librat e tyre të mbushur me argumente me të cilët që ndisen faqet e veprave të tyre. Por, shikoni tashti modestin edhe atë frym që duhet të ketë imami, dijetari, studiuesi, islam. Por, një hurit e mija të pakta më ndaluan të hyjë në këtë çështje serioze, Allah, dhe më penguan të rrugëtoj në këtë shtek të vështirë. E si ta bëja këtë në gjendjen dy pika, fjala urt, mos e lër veten të të marrë para rrëmuja. E si ta bëja këtë në gjendjen, mos e lër veten të marrë para rrëmuja, isha në dilem, të futem e të merre me këtë tem, apo jo, deri sa mbreti i madhruar, pra Allahu Azza wa Jell, dhe i plotdishëm, me mundësoj të takohe me një vëllat e nderuar, prej të shtrenjtëve fisnikë, që e meriton respektin, i cili më nxiti ta nis këtë studim dhe me dha zemër t'i dalë në ballë, duke marrë parasysh errësirën që mbi zotron në këtë çështje. Dhe ka një fjali tek e cila do të ndalem për ta vijuar me mbarësinë e Allahut subhanahu wa taala mramjen që pason, nëse kemi jetë dhe mbarësi. Një fjali e cila subhanallahu përshkruan momentin e vështirë dhe të dhimbshëm të asaj periudhe të errët të jetës së Hafiz Ymer Bakallit, do të themi dhe arsyen. Thotë, megjithse jam në kulmin e vështirësisë, i shqetësuar nga vuajtja e jetesës, me familje dhe shumë fëmijë, me hatër të thyer, me zemër jo të qetë nga dominimi i sprovimit dhe pesha e ran e fatkeqësive. Allah. Kam duruar lloj-lloj sprovash dhe fatkeqësish, i mbështetur në Allahun që është i gjalli që nuk vdes. Çdo gjë e kushdo tjetër posti do të vdes. Ai është mbështetja dhe mbrojtja ime. Sa mbikëqyrës e ndihmës së mirë është ai për çdo situatë dhe vështirësi. Për çfarë bëhet fjalë dhe çfarë e ka rënë
jetën e këtij imamit dhe hoxhës të nderuar në moshë të thyer tashmë dhe pothuajse në fund të jetës së tij, një sprovë shumë e madhe, internimi nga komunistët, konfiskimi I shtëpisë dhe I pasurisë, mbetja në rrugë të madhe. Subhanallah. Hafiz Ymer Bakalli ka vujt mi kurrizin e tij një sprovë shumë të madhe nga të kuqt të dashurit e mi, ata të cilët nuk kanë as din as iman, si kur se thoshte I përndritur I Hafiz Ymer, Hafiz Musa Dërguti, rahmet past, që thoshte për komunistët dhe për komunizmin se është dushmani Allahut, pa din e pa iman. Allah, Allah. Paralel me atë dushman është sot fryma e keqe e islamofobis dhe osmanofobis, që e shohim të dalë në pah për herë e ma tepër, edhe në përmjet të ekraneve televizive, si për të thanë dhe si për të nau dëshmu, se sprova e përbales me errësirën në femuhimit dhe afetarizmit, si duket do të vazhdoj gjatë në këtë vend. Si për të na thanë se nuk umbyll dera e kësaj të keqe e të madhe kundër islamit dhe muslimanve me vitin 1990, por se umbyll një derë dhe u hap një derë noshta akoma dhe ma e madhe dhe ma e ranë. Mirë po koha nuk na mjafton që të vazhdojmë, inshallahu ta'ala, e nesër, e mbarsina Allahu dhe bekimet e ti, për të vijuar nga kjo fjali, e nga kjo qështje, e nga kjo dëshmi e dhimshme e Hafiz Ymer Bakallit, për të kuptu se çfarë ka ndodhë me jetin e ti, pse është internu, pse është hedhë në rrugë të madhe, pse I është konfisku shtëpia dhe pasuria, dhe çfarë ka ndodhë me këte dijetarë, I cili në fakt meriton të mahet në plam të dorës, e të vendoset mi kokat tona për nga dija e përkushtimi dhe angazhimi I tij për të ndërtuar të mirën në këtë jetë. Mirë, po për ata që nuk kanë fe, e nuk kanë adhë, e nuk kanë gjatë të shenjtë, natyrshëm që jeta, dija, vlerat, trashëgimia nuk janë asgjë. Allahu na ruaj nga e keqja e atyre që nuk besojnë, e na ruaj nga e keqja e atyre që e sulmojnë fen. E na ruajt nga keqja atyre që punojnë ditë natë kundër kësaj feje të mallnueshme të këtij populli të durueshëm që përballet edhe sot e kësaj dite me lloj-lloj propagandash të ulëta kundër besimit, kundër jetës, kundër të sotmes e kundër të ardhmes. Allahu ju dashte e ju pasë mbrojtjen e tij, rahmet past I përndrituri Hafiz Ymer Bakalli, që e nisëm sonde këtë mramje dhe këtë ligjërat të re me kujtimin e emrit të tij dhe gjurmëve të tija. Selamu alaikum, wa rahmetullahi ta'ala, wa barakatuh.